Quhem Gentian Muca, Gentian Muca. Jam me karrikë me rrota. Në 2005 filloi trupi me dobësim, dobësim. Humbe ekuilibri, jo në kom, humbiste ekuilibri. Pa, pastaj avash avash, kur e kupton që kishe defekt. Kishe defekt, mungesë fibrash. Vizita mia, që të doktori, pa tha nuk e gjenë. Nuk e gjenë se që lloj ishte, se s'muna ishte. Pastaj e gjetën në që tha që në moshën 20, 25 vjeçër në pikë. Kur ishe shkollë, e kuptoja në kur lodhesh trupi. Lodhesh trupi fillon dobësimi. Dobësimi ekuilibri, humbiste ekuilibri. Pastaj u ulshe e qetësoshe e qikun, derisa pushon. Qetësoshe mi, pastaj ngrishe ikja. Filloj punë, pastaj punë, të ishin gjithë llojet e punë të shtëpisë. Unë kosha vetëm në zemra, mbashe mend. Të merre fryma? Po, marrë fryma. Marrë fryma e lodhësh trupin. E vetëm në ato e kuptoj, jo, s'na e kom s'kuptoj, jo. Asnjë se din të që e bë. Është ashtu se ka pasur një vlla burri, ka pas të dobët dhe ha se ngjan xhaxhait, ha se ngjan xhaxhait dhe ashtu që nuk e kuptosh. Ha se mas kalimit kohë do jetin edhe do ashtu. Një bëm dasmën pasaj gotës. Ai s'ndish, s'kërcente mirë, ecën 2005-ën që i bëm dasmën e gotës, edhe nuk kërcente mirë, nuk ashtu. Humbe ekuilibri, humbiste ekuilibri, mashe nëpër muret, vije durt nëpër muret unë, dhe veje te kravati, pastaj ngrisha prap, dilja, i zbrisnim shkallët, shkallët i zbrisja me vllanë, krah krah. Me vllanë, pastaj, kaloi mosha 20 vjeç, s'pashëm të më pastaj, tha vllai, tha unë s'të nxjerr më. Po shkoj takoj, pastaj nja 5 vjet ma ashtu edhe se ikte duke majtur mas murit. E bëm të shpia tonë dhe i lam pa lyrë. Ai e bënte murin kështu me dorë se ecte mas murit. Marrë vetë. Çuni tha do jepi karos, tha do jepi kështu. Qanim, lorinim, tha do bonim. S'kishim të bonim tjetër, të plasnim kokën. Thash, është, pastaj s'kishim të të bonim, ma. Te karrikja me rrota e para shumë të vështirë, kur u ula fillim. Vajti babi e mori karrocën në Pasan. Mori karrocën, unë nuk doja të pile. Ka nejtë karroca dy vjet poshtë gëzint. Rrinte karroca poshtë ose E kisha shumë të vështirë. Ku di unë, si ku më shikonin njerëz, si ku më tërhiqnin. Tërhiqnin njerëz, më tërhiqnin trupin. Humbiste ekuilibri. Kur shikonin njerëz, humbiste ekuilibri, pastaj mësova. Po do bësh e fort, që të të bësh? Që të bëjmë? Që të bëjmë tjetër? Kemi të bëjmë. Ashtu i plas, i bëjmë më shumë, e bëj zemrën mu të bëjmë. Dhe dha Zoti të vëllë, ashtu, përballojmë. Era punë e 2005-a. 2005-a e ngërcy me motrën në dasëm. 2005-a. Kam dhe me foto. Ja, foto. I kujtoj shof të pri, shof me foto, po. Po. Kështu e kishë shkojnë zëtë. Gërceja, po gërceja ma avash, si ma avash, jo më shpejt, jo më shpejt. Ku fillon dhe muzike, ku fillon muzike më shpejt, unë dilja, pastaj s'e shumë të më, se e kuptoja, e kuptoja edhe vetë. Shok kam shumë. Shok. Shok në Facebook. Shok në Facebook. Shumë. Shok të rrallë që kam taku. Shumë në Facebook. Mund të jenë, ja pse të e dy, një, gjithë janë janë larguar, i kam marrë kurbet gjithë. Shok. Ne jam me familje, si bezdis, nuk e bezdis. Keq, po keq e ka pas si fillim. I me që i shoh gjithë, që shoh, ka e ndryshim. Jeta vazhdon. Po të doja, të doja, ndoshta jetë normal, si gjithë tjerë. Me punë të shpisë. Ja të isha dhe unë, si gjithë shokët. Ne dhe isha dhe unë. Unë kam kërkuar që në para 15 vjeç, kam kërkuar për të ikur. Për të ikur në Greqi. I e po, pastaj ku pa edhe në moshë 18 unë dhe e ti. Po pra babi s'më linte. Kam qenë në bicikletë në moshë 20 vjeç. Dhe në bicikletë, ku e di unë? Se të i bi karrocë, nuk e di. Pastaj Zoti e bëri kështu. Me s'ke kalimet, vazhdojmë. Vazhdojmë para. Familja, vetë familje kam. Familje, më mbështesin, kam dhe shumë që më mbështesin. Po di unë vetja kapi menja. Vetja kapi. Se ne kemi pas i çikë ashtu në gjak ato, kemi bo punëtore dhe vetë në vetë. Dhe gjyshi atit që ashtu. Baba im me fjalë. Thurte kashtora, atëherë ku ashtu me thupra te lumi. Edhe e kemi çik në gjak, po themi, punë e dorës, edhe i hyri, e i gjajti ma shumë. Ai i thurte kashtorat, ai i thur shishet e me mërruza. Vjen mirë që aktiv, aktivizohet me punë. I heqi çik atë mërzitinë, të ai kur s'ka ashtu punë dore, i bëhet kështu, nuk e di ça të them. Oj, ma, thot, ça të nis, po, me ma, gjeje vetë, ça do nisësh, ça Ça dush ti boj, thot. Ça dush ti? Mas... Sa kam qenë të ditë, mbi të vjetë që i kam fillo, fillo me këto, fillo se s'kishte sa të bëjë. Ishte mundësia vetëm për të argëtur, për argëtim, më shumë. Për argëtim dhe ime dhe kam shitur shumë. Kam shitur dhe më ndihmoj njerëz. Kam ndihmu shumë. Më pëlqen shumë, ku e nisi modelin, ku e nisi model, kem qejf pastaj të maroj të shoh. Shoh të maruar. Model në media. Që të media, pastaj njërë të bëj kështu, njërë të këte këtë tjetër. Që të ndalë. Për shembull e bëj, çikun e bëj, bëj çik. Ose bën e ndurishte, unë, po s'do le mirë, prish prapë. Se me të me ndër ditë. Para në parë kam shitur, kështu. Pastaj këtu, këtu ka qenë dhe italian, anglez, anglez ka qenë. Kam marrë, të marrë të punime, po. Facebook kam shitur shumë, e më kënaq. Frika ime është që do mblidhet fare, dhe mund edhe do jesi kështu fare, kotruq, po deri me kam mirë. Atë kam frikë më shumë. Thashë, o Zot, mbaroj kaq vetëm, po s'është. E shoh që vjen sa vjen edhe rëndohet. Tani, frika më e madhe, S'kam pas në, në e frikë, në jo, kështu, veç të vazhdojmë. Duhet që të vazhdoj jetën, të vazhdoj tjerë, normal. Të vazhdoj të.